Pensionarit. Me një përllogaritje të thjesht, një makinë do të kushtojë rreth 30.000 euro për 4 vjet dhe në fund të kësaj periudhe do t'i kthehet tregtarit, i cili do mund ta rishesë për të nxjerrë më pas një fitim të dytë. Edhe pse skema e leasing është e njohur, ajo që duket mister është vendimi i policisë së shtetit për të shpenzuar 30.000 euro për një makinë Hyundai, e cila e blerë e re në tregun e automjetëve me 0 kilometra, do të kushtonte nga 19.500 dollar deri në 21.500 dollar. Pra, policia shpenzon rreth 10.000 dollar më shumë për të marrë në përdorim një makinë për 4 vjet dhe më pas për ta kthyer atë mbrapsht. Ky veprim mund të kuptohej po të kryej nga policitë e vendeve të pasura si Gjermania ose Suedia, por jo nga një vend si Shqipëria, ku rrogat janë më të ulta në rajon, ku policët paguhen pak mbi minimumin jetik dhe për këtë arsye jo pak prej tyre korruptohen. Nuk ka asnjë mister në fakt në këtë skem. Është një vendim i qartë i krerëve të korruptuar të policisë për të futur në xhep para të qytetarëve, duke thelluar varfrinë e popullsisë dhe korrupsionin e policisë. Këtë e shpjegon edhe fakti në procedurën e tenderimit nuk ka konkurrencë, pra nuk ka oferta të ndryshme që mund të ulnin çmimin, por kanë marrë pjesë në dy operator ekonomik të bashkuar në një të vetëm, Antigon Rentals dhe Albania Motor Company. Edhe vlera që ata kanë paraqitur si ofertë ka qenë shumë e përafërt me fondin limit, çka tregon se mes kërkuesit dhe ofertuesit, pra mes policisë së shtetit dhe koncesionarit, ka pasur një dakordsim paraprak. Kjo nuk është gjë tjetër veç se një vjedhje e kalkuluar në serinë e vjedhjeve që policia politike e rilindjes antikomtare bën në kurrizë të qytetarëve. 67 makinat, po të ishin blerë në tregun e lirë, do të kushtonin të paktën 670.000 dollar më pak, dhe nuk do të ndronin duar pas 4 vitesh, por mund të ishin pjesë e policisë së shtetit, ose të shiteshin të përdorura dhe të fustin një shumë të caktuar në arkën e shtetit. Partia Demokratike e dënon këtë vjedhje të taksave tuaja që shkon në xhepat e një grupi që nuk ka agjend tjetër veç pasurimit përmes korrupsionit. Prokuroria duhet nisë hetimet me njëherë pasi elementet e korrupsionit që përbëjnë vepër penale janë të qartë. Organet e ligjit që nuk ndjekin skemat korruptive, që dëmtojnë arkën e shtetit dhe qytetarët shqiptar, dëshmojnë se ose kanë frikë ose janë vetë pjesë e skemës. Qytetarve u bëjmë thirrje, dora e gjatë e pushtetit në xhepin tuaj duhet prerë, ikja nga Shqipëria nuk mund të jetë zgjidhja, kjo i mban hajdutët pa fund në pushtet. Bashkimi kundër hajdutëve është alternativa e vetme. Faleminderit.